Gjithmonë ke imazhin që më pyetën fillim fare Po. me kryetarin e parlamentit qiese. Ai që më shikon, thashë dhash krasimin për qeshë me festivalin e Kanës, po do të jetë tjetër imazh fitare. Shikoni sot politikisht çfarë po ndodh në botën perëndimore. Shikoni me gjithë se ato që mund shohim në Amerikë, në Gjermani. Shikoni ai që i del juve shqiptarëve, neve shqiptarëve para syve është forca e demokracisë që ndron tek forca e alternancës. E rotacionit. Ishte Bideni, pa. Edhe Trumpi, ikën Trumpi. Por që po ikën, Macroni do ikin. Kjo është kontrast i madh që ndan perëndimin me një regjim se Edi Ramës. Në Shqipëri nuk ka më rotacion, nuk ka më alternancë. A e kujton vetëm të parrotzueshëm, të pazëvendësueshëm. Dhe ky është fillimi i kundër për shqiptarët. Po po le të dini më para Ramës, dhe më keq, s'ka problem. Po të ndodh rotacioni, të ndodh alternanca. Të ndodh rotacioni, gjëja në dorë popullit të vendosë kush i merr keq, jo ti. Nusin të gjë, ai ndihmohet nga drejtësia që i bëjnë ndihmon shumë. Është krijuar vërtet një lloj rrjeshtimi planetesh në favor të një partie që do të mbijetërojë, do të mbijetojë 50 vjet në pushtet. Unë nuk bëra revolucion, isha i ri, kundër regjimit të Verhoxhës. Po të rikthyej një regjim të ri, që sot do të vit prap 50 vjet në pushtet. Është e palejueshme, sonila është e palejueshme. Qartë, qartë, qartë. Nuk pusem që ai që nëse vjen të vi mbrapa Ramës e tipi Mizë Rama. Po lëre njerëzë, më lëre rotacionit. Nuk ndodh kjo më nasi. Vështirë t'ju alësh njerëz, po të kemi parasysh që këto muajt e fundit kanë dëshmuar shumë në raport me zgjedhjet dhe votimet, se nuk janë më zgjedhje, janë votime në Shqipëri, miliardat e hedhura, do të flasim edhe për të, po Bledi, kam një teksa hyja, bëja sot kërkim në Google lidhur me çështjen Lukashenko, ka një lidhje edhe me Alabari.